Zoti Murati, përshëndetje, faleminderit që jeni me ne sonte. Përshëndetje, kënaqësi të jem aty. Si do ta përkufizonit situatën në cilën ndodhet aktualisht Kosova? Sigurisht ka tonë dramaticiteti, kjo situatë, nuk ka dyshim, por për gjithë ata që kanë përcjell ngjarjet me vëmendje, gjithë ata që kanë qenë akter, e kanë ditë se një ditë do të ballafaqohemi me gjykatën speciale apo me dhomat e specializuara dhe me zyrën e prokurorit special, sepse realisht pas një procesi të gjatë prej kohës së raportit të Dick Martit deri tek rezoluta e Këshillit të Evropës dhe pastaj presionit që u bë Kosovës për t'i kriju këto dhoma specializuara, është ditë që një ditë ato dhoma do të fillojnë punën dhe realisht ne do të ballafaqohemi me aktakuzat e para. Sigurisht që ka pas një devim të madh prej momentit kur raporti Dick Martit është kthyer në rezolut të Këshillit të Evropës dhe kur krejt ajo zhurmë është bërë për punën e transplantimit të organeve, por tash jemi në këtë situatë çfarë jemi. Dhomat e specializuara dhe zyra prokurorit special i ka hedh aktakuzat e para dhe madje i ka hedh, ta them, ka jashtëzakonisht lart e ka hedh stekën, sepse e ka vendosur stekën sepse ju është, si themi, i është vu pas njerëzve kryesor të shtabit përgjithshëm të ushtrisë shërbimtare të Kosovës dhe kushdo që e ka lexuar dje edhe aktakuzën e ka vërejt që kjo aktakuzë godet jo vetëm këta njerëz si persona, jo vetëm shtabin e përgjithshëm, por ka një tendencë të qartë për kriminalizimin e luftës ushtrisë shërbimtare të Kosovës. Flitet shumë në opinionin publik, sidomos nga të afërmit e të arrestuarve, që mendojnë se deputetët që e votuan specialen duhet të ndihen të turpuruar. Ju mendoni se ka patur mundësi të shmanget krijimi i kësaj gjykate? Unë spari ndjehem mirë që i takoj një subjekti politik që deputetët cilit, kur kemi pas deputetë në Kuvendin e Kosovës, kanë votu në të dy legjislacionet, kanë votu kundër formimit gjykatës, pra ne kemi pas një qëndrim shumë të qartë kundër dhomave këtij ligjit për dhomat e specializuara dhe amendimentimet kushtetuese. Sigurisht ka qenë një presion shumë i madh, në të cilin paka shumë ne jemi futur edhe me ta them, me papërgjegjësinë tonë, me mosmarrjen sa duhet seriozisht të raportit Dick Martit, rezolutës së Këshillit të Evropës, por ndoshta është dashur edhe më herët të insistohet që të kemi mekanizma gjyqësor në Kosovë që do të ndiqnin këto krime të supozuara. Unë mendoj që kjo gjykatë në vërtet e ka pas gjithmonë që nga fillimi një komponent apo një background prapavi politike, sepse është inicuar krejt ky proces nga Serbia me ndihmën e Rusisë, por ka ardhur si një produkt në një kohë kur edhe bashkia ndërkombëtare përmes një gjykate të tillë ka menduar që ndoshta ta pajtojë edhe Serbinë, në mënyrë që në procesin e dialogut të lehtësohet, ta them, edhe njohja e Kosovës. Kjo ka qenë ndoshta një çështje naive edhe bashkisë ndërkombëtare, edhe pastaj është shtu presioni zakonisht shumë ndaj palës sonë. Unë mendoj që realisht ne nuk është dashur ta votojmë këtë gjykatë. Ka qenë kërcënimi se do të bëhet nga Këshilli i Sigurimit, por ndoshta ky ka qenë vetëm një kërcënim, sepse miqtan zbesoj që do ta krijimin e gjykate, po edhe nëse do të krijojë, disi është më mirë që të kemi një gjykatë e cila në fund ditës të jetë edhe ndërkombëtare e të marrë ty, sesa kështu e kemi kriju një gjykatë, një monstrum juridik vet, i cili në emër të Kosovës, pa kosovarët, pa shqiptarët, e gjykon luftën, e gjykon mënyrën më ta them, më të paturshme krejt atë përpjekje tonë për liri, dhe një farë forme bën përpjekje që me këto aktakuza të rishkruhet historia. Është një frikë shumë e madhe në Kosovë dhe të gjithë shqiptarët se mund të rishkruhet historia. Unë nuk kam frikë që në planin afatmesëm dhe afatgjatë kjo mund ndodhë, po sigurisht që në planin afatshkurt derisa kjo gjykatë e bën punën e vet, kjo edhe mund ndodhë. Me tregu drejtën, edhe vetë aktakuza i ka gjitha këto elemente të rishkrimit historisë, sepse paraqet UÇK-n si një organizatë
mos të me elemente terroriste me qëllim për të godit kundërshtarët politik, për të godit civilet, për godit etnit e tjera, dhe ta merr mendja se në Kosovë në të vërtet agresori ka qenë ushtria shërimtare e Kosovës e jo ushtria sërbe. E qartë, shkurtimisht, prisni arrestime të tjera? Patjetër, sigurisht që kjo dhomat e specializuara dhe zyra e prokurorit do ta vazhdojnë punën e saj. Është e pashmangshme vazhdimi i kësaj pune. Ne duhet përgatitemi si shoqëri që të ballafaqohemi me gjykatën, me pasojat e saj, pa çka që në këto rrethana që jemi gjykata dhomat e specializuara dhe puna atyre i ka dy probleme të mëdha sipas mendimit tim, atë legjitimitetit të saj, sepse në amendamentimit kushtetuese që është bërë Kushtetutës Kosovës thuhet që ajo ka një mandat 5 vjeçar, dhe ata po bëjnë përpjekje që gjejnë aty disa paqartësi tek një paragraf për të thënë që nuk ka nevojë për të pas amendamentime tjera, por duhet vazhdohet mandati i saj në mënyrë automatike. Po mendoj që është shumë e qartë që ky mandat i ka përfunduar dhe duhet Kuvendi i Kosovës të jap një mandat të ri. Dhe në anën tjetër, ju e dini, kemi pas në para disa javësh të rrjedhjen e dokumenteve nga gjykata, të cilat pastaj organizatat e veteranëve të luftës ju erdhën dhe i shpërfaqën në publik. Pse po përmendi këtë dytën? Sepse kjo është një skandal i madh juridik dhe i sigurisë, për shkak se arsyetimi që është bërë formimit të gjykatës speciale në Hagë, krijimit të këtyre mekanizmave, ka qenë se në Kosovë shoqëria jonë nuk ka kapacitet për të mbrojtur dëshmitarët, për të mbrojtur dëshmitë e tjera. Ndërsa në atë pikë me cilën është arsyetuar mosformimi i saj në Kosovë për jashtë, kjo gjykatë ka dështu. Pra janë dy pika shumë të mëdha, rrjedhja këtyre dokumenteve në cilat flitet për procesin, për dëshmitë, për dëshmitarët e tjera, si edhe çështja e legitimitetit të gjykatës. Sidoqoftë, unë mendoj që përkundër këtyre problemeve me legitimitetin e gjykatës, ne duhet bëhemi gati si shoqëri që të përballemi edhe si shqiptar, sepse ju po shihni që përmendet edhe pjesa veriore e Shqipërisë, dhe ne duhet bëhemi gjithë gati që dalim sa më faqebardh prej këtij procesi, i cili sigurisht do të zgjasë me vite dhe do të na maltretojë realisht me vite derisa këto të përfundojnë, dhe do të kenë edhe impaktin e vet edhe në skenën politike dhe në rrështimet politike në Kosovë. Zoti Murati, ju falenderoj shumë. Faleminderit gjithashtu.